Dokuata të javës kulturore në kombëtare, pas bashkëpunimit të ambasadës së Hungarisë në Shqipëri dhe bashkisë Bogradec, u mundësuan disa aktivitete, si më parë çela ekspozitës kushtuar Shandor Petos, poetit kombëtar hungares, prezantimi i librave të artistes hungareze Anna Konja, përmbledhur në titullin Lirie Dashurisë, dhe tani së shpejti do të shikojmë shfaqjen teatrale me skena të zgjedhura nga libri Djemtë e Rrugës Parë dhe performanca e grupit folklorik me kërcimet e tyre aq të bukura që dansillin pranësh folklorit e shtetit hungarez. Java e kulturës hungareze vazhdoi në ditën e saj të tretë në qytetin e Pogradecit. Mbrëmja filloi me prezantimin e dy ekspozitave të ndryshme në natyrën e tyre, por të rejse për publikun. Petë Firet Botës erdhi si një ekspozit kushtuar jetës dhe trashëgimisë së Sandor Petëfit, poetit të famshëm hungarez, i cili këtë vit ka 200 vjetorin e lindjes dhe Liria e Dashurisë, të cilët u prezantuan me frymën novatore të artistes hungareze Anna Konja, teksa çeli dyert ekspozita e saj Liria e Dashurisë. Për te ekspozitave të pranishmit shijua një kryevepër të radhës me vendosje në skenë të shfaqjes të fuqishme, Djemtë e Rrugës Palë, me një regji fine nga Pullum Kulla dhe Xhulita Kulla. Ky adaptim i romanit të Ferenc Molnar, aq i dashur për lexuesit shqiptar. Surpriza e fundit e mbrëmjes ishte performanca e gjallë dhe ritmike nga grupi Vallëzimit Popullor. Interpretimi i tyre i valleve Petëfi ishte një vorbull hapash dhe ritmesh tradicionale hungareze, dëshmi e pasionit të grupit për trashëgiminë e tyre kulturore. Grupi i përbër nga 20 antar vinte për herë të parë në Shqipëri, posaçërisht për Hungarissimo, valltarët të veshur me veshje shumë gjyrshe rrotulloheshin duke kërcyer lëvizjet e tyre i bënin i hon ritmeve të gëzueshme të folklorit hungarez.